Rasti 300 për blerjen e 300 makinave për nevojat e policisë filloi të gjykohet, por që në seancën e paru deshta anulohet shqyrtimi pasi akuzuari i vetëm mungonte. Siç njoftuan avokatat e tij, ish ndihmësi i ministrit të brendshëm Gjoko Popovski është i sëmur dhe për këtë ka edhe vërtetim mjekësor dhe se mjeku i ka rekomanduar të pushojë. Por prokurorja Fatime Fetaj nuk pranonte këtë arsyetim dhe kërkoi mendim nga një ekspert i pavarur, i cili do ta vlerësoj raportin mjekësor dhe do të tregoj nëse Gjoko Popovski është i aftë të vinë në gjykim ose jo. Nëse ai është i bllokuar në qafë, nuk do të thotë se ai nuk mund të flasë. Mund të vinë në gjykat. I akuzuari nuk ka hapur as pushim mjekësor, por edhe po të kishte hapur pushim mjekësor, ai mund të vi të ndjekë gjykimin dhe të flasë, deklaroi Fatime Fetaj, prokurore. Një prej avokatëve të Popovskit, Borotasevski, u nervozua me këtë qasje të Fatime Fetaj dhe i kërkoj gjykatës që ta shkruaj në proces verbal deklaratën e prokurores, se do të përndjek njerëzit e inkriminuar, qofshin edhe në shtrat të vdekjes. Gjykatës ja Lidia Petrovska e pranoj propozimin që të silet ekspert, i cili do të vlerësoj dokumentacionin mjekësor dhe kështu në seancën e ardhshme që është më 21 nëntor, do të dihet nëse Gjoko Popovski mund të ndjek gjykimin në të cilin është i akuzuar për keq përdorim të detyrës zyrtare. Për Popovskin, prokuroria speciale pati propozuar edhe paraburgim, por në vazhdën e refuzimeve masive të gjykatës penale, ra edhe ky propozim. Në rastin 300, Prokuroria Speciale Publike zbuloi një keqpërdorim tenderi për blerjen e makinave për nevojat e policisë, por nuk ka detaje se si është zhvilluar tenderi dhe nëse janë blerë të gjitha makinat.